para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Konfirmimi më në fund erdhi. Kishte kohë që po qarkullohej që Beskallaku dhe Gjensina Mirtezaj kishin dhënë fund lidhjes së tyre, por me sa duket, zërat pasojnë qenë të vërteta. Pas gjithë lajmeve që përfliteshin kudo, Beskallaku konfirmoi ndarjen nga Gjensina Mirtezaj. Gjatë bisedës me fermerët, ai tregoi se fëmijët jetojnë me ish bashkëshorten. Gocën e takoi më shpesh. Djalin e shoh pak më rrallë sepse jetojnë me ish bashkëshorten, por më zgjidhëm të njëherë se njeriu i ndodhin disa situata në jetë që nuk i ka pritur. Është pak e vështirë. E rëndësishme është që të jenë më mirë. Të jemi falendërues se ndodh që nuk vlerësojmë ditët e mira. Në deklaratën që ai dha, u duk mjaft i prekur.